Flini nëpër podrumat. Frikë dhe tmerr në banesat sociale të shtetit në Kërçovë. Mbeturina gjithandej, njerëz që rrinë korridoreve të banesave dhe flenë në bodrumin e ndërtesës. Thyejnë dhe hedhin gjithçka kush mundet. Ashensori është jofunksional dhe mbeturina pa fund të lëna nga njerëz që hyjnë dhe dalin në këtë ndërtesë edhe pse nuk banojnë aty. Banorët e kësaj ndërtese janë të revoltuar dhe të frikësuar. Kërkojnë zgjidhje nga përgjegjësit sepse vetë nuk ia dalin mbanë edhe pse kanë provuar disa herë. Shumica e banuesve janë në moshë të vjetër, jetojnë në katet lart dhe kërkojnë me ngulm që të riparohet ashensori, i cili nuk punon prej vitesh. Svaka ja čistota, svaka da vidite, vidi go kako je lom je. I mi frla dolu pod, ja joj čisti go daneska, ti je tu da mi prosi šlepra, ne može da kaže drugo. Vratite da se zatvorat, otvoreni, vratite ja otvorim, ti drča gure sa nožem, pa ne je važno ko je. Бараме да се затворат драјчето. 9 сатот 10 да се затворат. Оти секој кој помини овде влези, да ти е страв да се кажеш по скали. Ризично. Кучината спијат натре. Ѓубрето го фрлат подруми. А дали сте виделе, дали сте приметиле дали се од овде, од станот или се од надвор луѓето? Од надвор луѓето се. Од надвор. И од натре, ама повеќе од надвор. Значи се збираат многу луѓе овде вака. Ata nuk bon, si burgu jam. Pinal, po është nuk mundem ta zërbisim. Me dëm kama, durat. Kush vjen, to po merret. Kush i teket. Dera qilë, ka, nuk mundesh të dalish të shkojsh ke bolnejca, nuk mundesh të resh njerëz plot ka, hipin, zdripin, gjashtë janë për lopat, e në përveçat. Provotim që lidhët me çelës me gjoja. Po, Tani thy. i thujnë, e në dalin, kush vjen, kush po merret, kush dhejtet, kush nuk bën këto. Nama janë. Do të thonë është e vështirë për t'jetu këto. Po, unë do të ftoj, unë e kërkoj të lishoj lifti. Se pi katër nuk mundem të zërbisim parë. Me dem kamat, natën shkon ke bolneca, delat qilë, njerëzit mrena, mundën në një të të vras, plin ke podrumi. Јас сум оперисана. Како трето, маж ми е болен, исто со астма, со срце, со све. Ние сме стари луѓе, више знаеш како, по 60 напа и толку веќе. Е, са зошто е греота да седи така, да го направи? А плаќаме. Господ ги ти да за струјата, клање или лифто. А лифто не функционира. Па тоа е чудо големо. Ata thonë se për problemin me ashensorin dhe për sigurinë e jetesës kanë trokitur gjithandej, por edhe pse kanë marrë premtime, asnjëherë askush nuk u ka dalë në ndihmë e as SIS, që është përgjegjës për mirëmbajtjen e këtyre banesave sociale. Të dëftojnë se nuk marrin masa.